sir, ne kemi filluar punën koordinuar me grupet bashkëta me policinë e shtetit dhe strukturat e IKMT-s, sigurisht përfshi këtu edhe struktura që ka që kanë bashkitë pushtetit lokal. Jemi në fazën tashmë të kemi mbaruar evidentimin e pjesës dhe kemi marrë ashtu siç tham me pjesën e bregdetit dhe kemi konstatuar të gjitha ato ndërhyrje që janë të reja, qoftë të qonim kështu, pra në ndërtim karabinara me beton dhe jemi në fazën e dërgimit të njoftimit të subjekteve që kanë ndërhyrë sipas ligjit dhe shumë shpejt do filloj aksioni. Ja këtu kemi për shumë rastin e Velipojës. Të gjitha këto njollat edhe shënimet janë të gjitha ndërtime të filluara rishtes me beton. Janë, ja, shikoj çfarë të natyrës të gjitha me beton armë. Këtu është evidentimi i subjektit. Edhe këto kuqe jemi të gjitha. Kuqet janë pjesa e ndërhyrjes me biçbare kryesisht që janë pa leje të gjitha. Megjithatë do përqendrohemi ke pjesa që është edhe më e qëndrueshme si ndërtim, pra ke pjesët që janë me beton. Janë gjitha këto dhe edhe pronarët subjektit që i kanë ndërtuar. Dhe po, këtë punë kemi bërë në gjithë bregdetin. Jemi ke ja kjo është punë, këtu është ksanili dhe ksanili që është linja e rrugës. Të gjitha këto njohura kuqe janë ndërtime të filluararisht. Të gjitha me konstruksion beton armë. Kështu që po mbyllim dosjen për secilin nga subjektet dhe besoj që në fund të javës do fillojë ndërhyrja sipas ditëve që na përcakton edhe ligji për lajmërimet. Këtu kemi golemi spilleja. Të gjitha pa leje. Këto biçbare janë apo janë? Këtu ka biçbare kryesisht që janë turta. Ka përfunduar, prandaj thash, kemi përfunduar Ksamilin edhe Velipojën. Jemi në fazën e njoftimeve, po koordinojmë edhe me zyrën e legalizimeve për ti pre rrugën e legalizimit të gjitha këtyre objekteve që kemi evidentuar dhe besoj se gjatë gjithë këtij muaji ne do merremi me rivendosjen në situatë ku kanë qenë të gjithë hapësirave që janë zaptuar me ndërtime pa leje në gjithë bregun e Shqipërisë sipas bashkive. Besoj se tashmë panorama është i qartë. Ashtu që lëm këtu do jetë faza e parë në mënyrë që gjatë pjesës së korrikut edhe të gushit mos të krijojmë probleme në sezonin turistik dhe pastaj në shtator do fillojmë dhe me ato ndërtime pa leje që janë të pa legalizueshme për shkak të natyrës që kanë me trajtimin e tyre në gjithë Shqipërinë. Gjithashtu paralelisht kemi filluar rrugën edhe për evidentimin e gjithë ndërtimeve pa leje ndërhyrje që janë bërë në akset rrugore, sidomos ato kombëtare. Është bërë një evidentim i plotë nga policia e shtetit për këto objekte. Kemi listën, po punojmë paralelisht që në mënyrë që të fillojmë edhe me pastrimin e rrugës nacionale nga gjithë ndërhyrjet e palishme me lloj-lloj ndërtimesh siç në fakt e vëmë rreth çdo ditë që kalojmë. Kështu që besoj se tashmë jemi në fazën përfundimtare. Unë do thoja diçka në vijim të asaj që tha ministri, që jam i bindur që vetë ndërtimet pa leje, me leje në këto zona, janë të prirur gjithë investitorët që kanë ndërtuar me leje dhe që presin mezi presin sezonin, janë të prirur që të spastrohen nga këto objekte që vetëm ju blokojnë investimin dhe blokojnë sezonin. Vetë Gjiri Durrësit, me që ishim ke Gjiri Durrësit, ka goxha që mbani një pjesë të mirë turizmit, ka dhe goxha ndërtime me leje, të cilat janë po përgatitur për sezonin dhe tani gjenden pikërisht me këto ndërhyrjet që ju kanë i blokojnë, i pengojnë, kështu që jam i bindur që do e presin pozitivisht këto lloj ndërhyrjesh. Neve me Ministrinë e Brendshme po koordinojmë që në zonat fare bregdetare të listojmë objektet që me qenë se ligji ja u ka njohur, ligji legalizimi ja u ka njohur të drejtën që ta aplikojnë për legalizim, ne vetë i nxjerrim në blok këtë grupin që është e kotë që tashmë të rinë të flenë nëpër zyrat tona dhe të bëhen dhe sebeb ndonjëherë i joshjeve të punonjësve tanë,
dhe t'i skualifikojmë në grup këto objekte. Do isha i prirur madje që nëse policia le ta kthej dhe shkopin e ligjit nga vetja, nëse policia do evidentonte edhe shkeljet punonjësve tan për ndonjë legalizim që nuk duhej bër, të mbanin përgjegjësi dhe të nxirrnin më njëherë me atë përgjegjësi kush e ka bër. Vazhdimisht jemi në koordinim për të dhënë informacion policisë për gjithë objektet. Drejtori pas drejtorie, pra kemi bashkëpunuar drejtori jon i Tërzemi i Lezhës me të policisë të Lezhës për të një pas një, pra jon thjesht rang republike, po edhe në mënyrë detajuar. Samili, me që jemi tek Samili prap, Samili prap është një zonë shumë e madhe informale që ka problematikat e veta. Një pjesë e objekteve duket që janë sistemuar pavarësisht se janë pa leje ose janë proces legalizimi, por shfryrja e tyre, shpëtimi i tyre për sezonin turistik është fasha e breakdate-it. Dhe është domosdoshmë që të vazhdojmë ta spastrojmë këtë fashë breakdate-it. Jam i bindur gjithë pjesa e ndërtimit mbrapa do thonë spastroheni bravo i qoftë sepse ju jep frymëri pastaj për sezonin. Dhe është shëditorja në Ksamil e ndërtuar dhe për gjatë shëditores qoftë poshtë shëditorës drejt detit, qoftë në fashën e parë më njëherë mbi shëditore, të vazhdon të kësë pastrim. Sot e kryeministri dhe shërbimi që është brendshme dhe ankesave, kuadrin e parishmërive të konstatuar për gjatë gjithë vijës bregdetare, ka bërë evidentimin e sakt të gjitha ndërtimeve në bashkëpunim me policinë e shtetit. Tashmë jemi në një procedurë investigimi të plotë në raport me mos përmbushjen e përgjegjësive dhe favorizimin bërë nga individ të caktuar të supur, për cilën kemi filluar dhe procedime penale konkrete, për të cilën shumë shpejt do të kemi edhe produkte të tyre në kuadrin e shpërdorimit të tyre, po qoftë edhe të korrupsionit në kuadrin e favorizimit të tyre. Fakt ne vendosëm që ta bëjmë këtë edhe kështu publike, se është një punë që po zhvillohet praktikisht intensivisht në Ministrinë e Brendshme, përgatitore edhe për një arsye tjetër, sepse operacioni fillon të hënonashme. Dhe unë dua që t'ja u përcjell këtë mesazh gjithë atyre që e din vetë që janë kushtet e shkeljes së rënë të ligjit, të lexojnë kodin penal dhe më një herë të marrin masa tani, se do jetë vonë nga e hëna, për t'ju shmangur përballjes deri në fund me ligjin. Të lexojnë kodin penal se çfarë i pret në momentin kur konstatohet flagranca nga policia e shtetit dhe në momentin kur duhet të ballafaqohen drejt për drejt për këto shkelje të rënda dhe të fillojnë të i prishin vetë. Kjo është për t'ju lehtësuar si thuash atë që pason. E dyta, unë dua t'ja u bëj shumë të qartë të gjithë zinxhirit që nga inxhinierët konstruktor tek punëtori më i fundit që përfshihen në këto ndërtime, që me kodin penal janë gjithë pjesë e zinxhirit të fajësisë dhe të përgjegjësisë. Sepse nuk mundet do të thuash që unë jam një punëtor, më morën, nuk di çfarë bëj, se është njësoj si thuash edhe unë jam një punëtor, më morën, të mbillja bar, unë kujtoja se po mbillja bar, po më fakt po mbillja kanabis. Apo më morën të transportoja miell, unë kujtoja se ishte miell, po fakt ishte kokainë. Pra, është e njëjta gjë. Dhe të gjithë do të ndalohen dhe do të penalizohen. E treta që është po kaq e rëndësishme dhe më e rëndësishme është që kjo është pasuria më e madhe që Zoti i ka dhënë këtij vendi. Ka ndodhur çka ka ndodhur, janë bërë çfarë janë bërë, në të shkuara ne nuk mund të lëmë që për arsye të situatave të komplikuara, tërmeti, pandemia etj. Të bubroj përsëri nën vështrimin indiferent të disa strukturave dhe punonjësve edhe të policisë që e kanë për detyrë ky lloj aktiviteti i palishëm. Është e pamundur, e pajustifikueshme, e padulshme dhe SSB-ja do të shkojë deri në fund kësaj pune, por njëkohësisht edhe punësit e policisë duhet të jenë qartësisht të mirë informuar që njësoj si lufta me krimin në rrugë, njësoj si lufta me kultivimin e lëndës narkotike, edhe kjo ka një hartë, ka një përgjegjësi. Nëse në zonën tonë të përgjegjësisë ndodh një ndërtim pa leje, jeti përgjegjës. Se këtu s'bëhet fjalë për një
aktivitet të shpejt, të bëhet fjalë për struktura që ngrihen, për beton që hidhet, për gurë që hidhen në det, dhe kjo do të thotë që ti je bashkëpërgjegjës dhe bashkëfajtor në shumë raste. Kështu që për gjithë ato arsye, unë dëshiroj nga sot këtu t'i jap një mesazh shumë të qartë të gjithë cënuesve të kësaj pasurie. Të hiqurin tani, përfitoni nga këto ditë për të hequr nga aty, për të filluar për të hequr atë që keni bërë. Me një katë, me dy katë, me tre katë, me katër katë, në çfarë lloj situatë që ti jetë, do të shëmbet, por jo vetëm do të shëmbet, por do të mbani dhe pasojat. Dhe për ta mbyllur, ligji detyron ata që ndërtojnë paleje që të pastrojnë. Kjo gjë është peshër ose gjithnjë është lënë pastore. Natyrisht që ne nuk i lëmë grumbullimet e inerteve aty, por ama kush nuk i pastroj vetë, do të paguaj rënd për edhe koston e pastrimit, edhe shpenzimin e madh të energjive nga struktura e shtetit. Okay.